të bashkuar protestuesve. Transmetimi drejt për drejt në Report Televizion vjen këto momente me hapësirën sot live në Shqipëri. Berisha po vjen në këto momente me njoftojnë. Transmetimi vjen me kolegun Ertila Galliu shoqëruar me Denis Mingën. Punëmbar. Faleminderit. Faleminderit. Mirë. Jemi në këtë transmetim të drejt për drejt, do të vijojmë ndërkohë që kreu i ri themelimit Berisha në këto momente tashmë do i bashkohet protestës për para parlamentit, në oborrin e parlamentit. Jam së bashku me kolegun Denis Minga. Pra, Denis, faleminderit për pranim dhe pritej në fakt që zoti Berisha ti bashkohe ndonë se është vënuar. Po thuaj se njëti skenar si në protestën e kaluar. Po, ajo çfarë është ndryshe sot është seanca plenare, e cila nuk drejtohet nga Lindita Nikola dhe ajo e vën në shënjesër të sulmeve të opozitës. Zonja Thank you.